industrie. Në fakt, edhe pse këto aktivitete janë mbyllur, sërisht ka vijuar në mënyrë ilegale që të zhvilloheshin. Mendoni se autoritetet kanë qenë në dieni për këtë pasi shumë njerëz e kanë ditur që këto aktivitete po zhvilloheshin dhe nuk kanë marrë masat e duhura? Ne urojmë dhe shpresojmë që ilegaliteti mbi gjitha, është një, duke qenë se është një vepër penale, të shmanget dhe të minimizohet sa më shumë, por mbi gjitha qëllimi ynë është që familjet shqiptare, që personat me varësi, të heqin dorë nga varësia dhe mos të bëhen më peng i impulsivitetit të tyre duke zhvilluar akoma dhe më shumë varësin, duke e çuar në pasoja të tjera për veten e tyre apo për familjarët e tyre. Ndërkohë, në lidhje me raportin e prokurorisë së përgjithshme, do të konsistoja në faktin se nëse do të shkojmë me vëmendje përqindjet e punësimit të përqindje punësimit të personave cilët janë marrë të pandehur gjatë zhvillim gjatë procedurave gjyqësore, do të shohim se rreth 67% mos gaboj kanë qenë persona të cilët kanë qenë të papunë përpara. Pra kjo është një tregus shumë i qartë se nëse këta individ zyrat e punës apo qendrat profesionale apo ndikime të ndryshme të një shteti me një mirëqenie sociale do të konsistoni në një largim të tyre nga rruga në thonjza apo largim të tyre nga papunësia, kjo do të sillte edhe vetë në mënyrë indirekte uljen e numrit të tyre, do të sillte uljen e numrit jo vetëm të personave me varësi që është zhvilluar, por edhe të ilegalitetit dhe të kriminalitetit. Pra kjo është një shenjë ajo që thash më përpara që lufta nuk është e drejtë për drejtë, por lufta duhet bërë në dimensione të ndryshme për të krijuar një shtet solid apo qytetar me perspektivë drejt në një farë mënyrë drejt të mirës dhe jo drejt ilegalitetit apo drejt problemeve të tjera.